Faleminderit shumë. Bravo, bravo, Celi, Celi, faleminderit shumë. Faleminderit, Celi. Faleminderit. Ku Faleminderit. Ja, po, po shka e, e, babash, ja, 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 ja. E, me Klaud, me Klaudin, ja këtu fjalën zba. Ku ke lumë Kosova që të pas ka bilbil. Nuk kthehet bakshishi, Se Celi. diskuto. Celi, nuk kthehet bakshishi. Ani, ani, pa, ani, ani ti E, që të babash. kokë pas emisionit, s'kthehet bakshishi. E, s'kthehet Ja, s'kthehet bakshishi, bakshishi. Një falënderim të veçantë kisha pas qef edhe për Sintashin të në sonte. Me kënaqësi dhe respekt për ta koka Cel, shumë me emrin dhe mbiemrin e Sintashit. Ferki Veseli, do atë ditje e madhe për Ferkin. Faleminderit shumë. Për Celin po ashtu, ku ma keni shtirë zonën burr. Pa të ka zej koka bilbil, ma ka shtu Oh. disponimi se unë nuk këcej, ma ke shtu vullnetin, babash Jo, ti, amatori. ti, ti ishe mazi se Celi, ti po kënaqe, po ktheshe. Ku, ku, në, ma amatorët të qartë, ne. Valle amatorra, tash kena me qitë në Kënaqësi që YouTube. te se kom besu që ka le që ka që bukur. Po dhe valle seriozisht. amatorra. Që ke duksu. Me matura me këtu kallën pak tempo, është ka me bo, po të botëm nëse me vëlloj kallën. Ma Klaud, shapon e vuna në ishte zonën, a ka në sen tymja, shapo është. Normal që pa tym kështë punën, sikur ti pa bo, ka mund jetën. Kera, mund jesë pa benzin. Jo. Kë ka benzin edhe ka me ulje. Që aja pak ulje që qitet e bën pak tim, po ja shtyn A e jetën. thirë me Celin pak se Cili Cela po vjen? A, Cili po vjen. bilbil, po, Faleminderit shumë. Këtë kallë këtë dosër, ja. A pi falni e burr? Celi. Shëndetja. Përshëndetje Seni. Cili bilbili që unë Përshëndetje, respekt. Në noma mirë se erdhe Cel Se se gjeta, faleminderit. kena shumë. folur edhe më herët, po Shqipojnë mos ma mos ma rrëzën. Ja, ma shikoni është simbol. Cel, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë respekt për ju Sadri për emisionin e ju. Ju falenderoj shumë. E kollë atmosferën edhe pak edhe këtë në i prej skenën kë, Erifi. Bashkë me me Klaudi, na ka nimu me Klaudi sonte shumë, edhe E çka e vnu me Po, mikrofona qenë me Klaudit a? po se tash ti kur shkoj nëpër neja edhe nëpër dasma, është me Klaudi ato edhe janë sharrat që kur të marr bakshish shumë do me thonë, Me thonë prej që pore. Me sharr. Po, e ma Klaud, a pja jep në shorë sonte me prej bakshishin. Le të thëlloni në shorë, edhe mikrofon e ki lëkën, a? Po, do ka po. Po, po. Qeve, që? Po, pi morin, Nale po, po burr, po, nale po, se s'po po. besojnë, pret. Lagën tonë ta ka vnu. Po. Ran të rritni, Që? bilbili, Kosova, në Kosova që të ka. që të- Regjia që? Ma Klaudi House. A beshe që ma kujtu edhe këtë rast, a Ha? ju njoni tha i shef, tha, e, kam ha policia burr, jo, nuk bëhet pa hongër dënim, a ja kam qitë lëkën me klodë, a pra masa, kush s'më lon hamo. Po, ki ose interesante një me, dhe më që të binë që si farë. O, babash, Çka farë ose për shembull? Roste shka të duksh, roste të kanë zënë. Po na një për shembull që vlen më përmend sonte. a ki? Specifika? Po, Po edhe me i holla, ku po se një herë... i hall kur dush, do më thonë luke, kësi e vjetër. Luke e vjetër, po. Po, E kom pas cek edhe në intervista tjera, po më pi ka shkurta. S'po moj se ja 2 orë kam blah me fol me ta. ha, Po, zoti jam. çka duhej? Asoj e, i kish pas dek bloki. 75-6 vjetë. Ndodh zakonisht se krejt grave. Po, plakën. dhe, po, dhe kallëzoj, tha, e, burri jam haj, ka pas 7, ka nisi me kallëzo, tha, unë e ngrata e teta, tha, kishe e vërteta. Ha, Po ndryshe i dukur realiteti, tha, po e kom desha shumë.